Πάνε το σπούτιαν, το ξέρω καν τηλεφώνα. Nikita, no está bien, pero un día te dejó. Soni, Osma, Elmira, mirë se vini zotë u bekohët, më falni për shkoputjen për një moment, telefoni për ka probleme. Elmira, më falni, nëse e lexove, kishte një lutje për pjesa e parë, kush ma shkruen, për qëfar dhe të luteshin. Mariana Geci të përshëndes dhe të bekoj në emrin e Jezusit. Zana, Bia Perendis të bekoj. Sëngjesa e talim, përse vini, në gjës bia zotit, përëndia ju bekoft, zana nërse vjen. Sa në lidhemi, të vazhdojmë të lexojmë psalmin 119. Elton, mirë se vjen, Ilir, mirë se vjen. Ti je pjesa ime, o Zot. Kam premtuar të respektoj fjalët e tua. Të jam lutur shumë me gjithë zemër. I mëshirë për mua se si pas fjalës tënde. Alma, mirë se vjen, Linda, mirë se vjen. Të jam lutur shumë me gjithë zemër, ki mëshirë për mua, si pas fjallës sate. Kam shurtuar rrugët e mija dhe i kam këthyër hapat e min dhe i urdërimeve të tua. Pa asë një më dyshë që nëzitova të respektoj urdërimet e tua. Litarët e të padezve më kanë bështijel, por unë nuk e kam harruar ligjin tëndë. Po, bia Zotit, dua një lutje? Një motër që është 20 vjeqë Sonila e shuen dhe s'ka fëmi dhe do shumë një fëmi. Amen. Po, letë bashkohemi në lutje për Sonilën. Bashkohemi për Sonilën, për Besianën, për Lollën, për Bonën, për ato që unë i di dhe për ato që unë nuk i di. Ti sjellim parafronit Perëndis që Perëndia ti bekoj me fëmi, ashtu si Sarën. Zotën vi para tezët, në emrin e Jezusit, ne bashkojmë i Zotë së një trupi gjallë dhe thrasim ty, Jezus, thrasim ty, Zotë, në trupin e Sonilës, Besianës, kush do që është pa fëmi, ne thrasim ty, Zotë, ti, Zotë, rigjeneroj venat e gjakut, pastroj, Zotë, nga helmet, nervat, çdo gjë, çdo qelizë të trupit të tyre, Zot, ti bekoj, Zot, ti rigjeneroj, Zot, ti bëj, Zot, që të jenë pjellore në emrin e Jezusit. Unë kërkoj, Zot, unë shpallë, Zot, fëmijë, Zot, për Sonilën. Unë shpallë, Zot, që bekimet e Perëndis ta mbulojnë atë, të shohë lavdin tënde, mrekullin tënde, Zot, në jetën e saj. Në emrin e Jezusit, unë të falenderoj Perëndishën. Unë ngrej duart e mia, ngrej zemrën time e Zot për to, Zot, që ti, Zot, i bekosh me fëmijë, Zot, Sonilën, Bonat, Besianën, kushdo që ka nevoj për fëmijë, Zot, që s'ka fëmijë, Zot, unë shpall prezencën tënde, Zot, unë shpall fëmijë, Zot, nga fryma jote e shenjtë, Zot. Ti, çdo gjë pa mundur, Zot, ti e bën të mundur, Zot. Ti ke thënë, Zot, kërkoni dhe unë do t'ju japë, dhe unë kërkoj, Zot, me zemër të hapur, me anë të frymës tënde të shenjtë, shpall ekzistencë fëmi për çdo person që nuk ka. Në emrin e Jezusit, fryma jote e shenjtë të deportojë në trupat e tyre, fryma jote e shenjtë të jetë në çiftet martesore, Zot. Ti t'jesh mes tyre, Zot. Ti ke thënë, unë jam litari tresh dhe unë i bëj pjellor.
dhe unë i bëj të bekuar, dhe unë i bekoj marrëdhëniet dhe lidhjet dhe martesat, o Zot, unë i bëj të lumtura. Në emrin e Jezusit, unë shpall fëmijë dhe gëzim në çdo familje. Në emrin e Jezusit, amen. Tenta, sa ku Krishtin burë, amen. Edhe rreth te, Genta, të bekoj në emrin e Jezusit, shpall bashkim për ty. Erjon, mirë se vjen, Perëndia të bekoft. Entela, Zana, Zana, po ti, kjo ishte lutja. Po motër dua një lutje për mbesën, se i ka dalë një fus në borë. Falenderoj. Po, Zot, ne vim para te, Zot, dhe sillim mbesën e Zanës, Zot, e sillim para pronit tënd, Zot. Ti e di, Zot, problemin që ka, Zot. Ti e djeg me zjarrin tënd atë problem. Ti e shuan atë problem. Për çdo person, Zot, që fjala jote folet në gojën tënde, emri Jezus, çdo gjë fashitet, Zot. Fashitet, o Zot, si deti, Zot, në emrin e Jezusit, unë e shpall të djegurat flluc, çfarë do që të jetë, në emrin e Jezusit, unë shpall liri në gojën e asaj mbese, unë shpall vajosin të ndë, shpall gjakun të mbi të, dhe mbi zanën, vendos duart e zanës në emrin e Jezusit mbi atë fëmijë, në emrin e Jezusit, unë e bekoj, amen. Amen. Po, Jezusi është Zot. Amen. Të përshëndes dhe të bekoj, shpall bekime për ty, dhe them mirë se vjen, dhe Jezus Krishti le vi në zemrën tënde dhe në familjen tënde. Haleluja! Sonila, besnik, ju bekoj në emrin e Jezusit. Nasi, Gjeka, Zira, ju bekoj në emrin e Jezusit. Oriesa, të bekoj, në emrin e Jezusit. Amen. Atëherë vazhdojmë psalmin 119. Perëndia ka vendosur që unë ta lexoj. Dhe ndoshta do ta lexoj një 2-3 radhë. Që ta kuptoj mirë. Ti je pjesa ime edhe një herë. Ti je pjesa ime, o Zot. Kam premtuar të respektoj fjalët e tua. Të jam lutur shumë me gjithë zemër. Ki mëshirë për mua.
si pas fjallës sate, kam shqyrtuar rrugët e mija dhe i kam këthyër hapat e mi ndaj urdhërimeve të tua. Pas një më dyshje nxitova të respektoj urdhërimet e tua, litarët e të pabesve më kanë bështjel, por unë nuk e kam harruar ligjin tëndë. Në mes të natës ngrihem që të të kremtoj për shkak të dekreteve të tua të drejta. Unë jam shok i gjithë atyre që kanë frikë prej teje dhe atyre që respektojnë urdhërimet e tua. O Zot, toka është e mbushur me mirësinë tënde, me statutet, më mëso statutet e tua. Ti ke bërë të mira shërbëtorit tënd, o Zot, si pas fjallës sate. Më mëso të gjukoj drejt dhe të kem njohje sepse u besoj urdhërimeve të tua. Para se të pikëllohem, endesha sandej e këndej, por tani ndjek fjallën tënde. Ti je i mirë dhe bënd të mira, më mëso statutet e tua. Kryelartët kanë trilluar kundër meje, por unë do të respektoj urdhërimet e tua me gjithë zemër. Zemër e tyre është e pandjeshme si dhjami, por unë kënaqem me ligjin tëndë. Ka shenë një e mirë për mua të jem pikëlluar, që kështu të mësoja statutet e tua. Ligjet e gojës sate për mua, ligji gojës sate për mua është më çmuar se mira monedha ari dhe argjendi. Amen, haleluja. Unë do t'i përgjigjem pak Mario Dushët. Unë luta pak më parë për ta. Lutu motër thot për familjen time dhe djalin tim, për paqe, shërim, punë, se s'kemi punë asnjë. Atëherë unë sjell para afronit tënd, Zot, këtë familje, Zot. Perëndi shenjtë, ti je i shenjtë, Zot, dhe shëntroje këtë familje, Zot. Hapi zemrat e tyre, Zot, të pranojnë ty si Zot dhe shpëtimtar. Të pranojnë ty në gjithë rrugët e jetës së tyre, Zot. Të pranojnë, Zot, për shërim, për shlirim, për punë, për çdo gjë, Zot. Të kërkojnë ty, Zot, të drejtohen drejt teje, Zot, të ulin gjujt, të grisin zemrat, Zot, të shkatrojnë në emrin e Jezusit hithësitë që kanë në zemra, Zot. Urrëtjet, mosfaljet, çdo gjë, Zot, që është në atë familje, Zot. Ti kërkojnë falje njëri tjetrit, Zot, dhe të kërkojnë ty, o Zot, si ti jesh prezent në atë familje, Zot, që çdo gjë të ndryshojë, Zot. Dhe të mos jenë, o Zot, si delet pa bari, Zot, por të kthehen tek ti, Zot. Dhe të kërkojnë ty, Zot, kërkojnë fytyrën tënde, Zot, sepse ti je i mrekullueshëm, Zot, dhe të bën mrekulli, Zot. Në emrin e Jezusit, unë shpall shpëtim për këtë familje, unë shpall shërim zemrash, unë shpall shërim trupi dhe mendje, Zot, për këtë familje. Në emrin e Jezusit, unë shpall punë dhe financa me bollëk për këtë familje, Zot. Ti, Perëndi, shenjt, merre nën kontroll. Ne nuk e njohim, nuk e dim, Zot, por ti e di më mirë, Zot. Ti, Zot, bekoj dhe hap ju sytë dhe zemrën, Zot. Në emrin e Jezusit, amen. Dhe desha ti thamë, se unë këtë lutje e kam bën vazhdimisht sa herë kam qenë live dhe e kam parë në çdo lutje, në çdo takim që është bën kalketa, ke të gjithë. Shumë mirë bën që kërkon lutje, por unë du që ti, motër, ta pranosh Jezus Krishtin dhe të dalish para ti dhe ti kërkosh falje për gabimet, për fjalët, për mendimet, ashtu siç kam bërë unë. Unë ju kam shpjeguar që kam dalë para Zotit dhe i kam kërku falje për shimet e flokut, për çdo gjë të gabuar që kam bënë, kam mendu, kam falë me dashje, pa dashje, dhe kërkoni prezencën e Perëndis. Vetëm ai do t'ju bëjë të lirë dhe do të shihni lavdinë e tij. Kërkoni prezencën e Perëndis në zemrat tuaja dhe në familjet tuaja, që të keni mbarësi në çdo gjë, keni shërim, keni punë, keni financa, keni shtëpi, çdo gjë që ti kërkoni, ai ju a jep, por kërkoni me zemër të pastër. Në emrin e Jezusit ju bekoj. Leonard Spiros, Prena, Eli, Mario, po, unë du që herën tjetër, të më tregosh se ti ke marrë kurajën, je lut dhe ke pranu Jezus Krishtin si Zot dhe shpëtimtar të familjes tënde. Dhe do të na tregosh mrekullit një nga një çfarë do ndodhin familjen tënde, Mario. Amen.
Haleluja. Po e vazhdoj dhe pak. Psalmin 119. Ose më, po e lexoj edhe një herë këtë pjesë. Ti i ke bërë të mira shërbëtorit tënd, o Zot, si pas fjalës tënde. Amen. Më mëso të gjykoj drejt dhe të kem njohje, sepse i besoj urdhërimeve të tua. Para se të pikëllohem, endesha, sa ndej e këndej, por tani ndjek fjalën tënde. Ti je i mirë dhe bën të mira. Amen. Haleluja. Më mëso statutet e tua. Ti je i mirë dhe bën të mira, o Zot. Ti je i mirë dhe bën të mira, o Zot. Kërkonja Zotit këta. Më mëso statutet e tua. Krye lartët kanë trilluar kundër meje, por unë do të respektoj urdhërimet e tua me gjithë zemër. Çdo njeri mund të flasi për ne, çdo njeri mund të trilloj për ne, por për ne duhet ndjekim rrugën e Perëndis, që është e butë, që është e drejtë, dhe ai na ka nën kontroll. E di ai se çfarë bën me të tjerit, jo ne. Ne nuk kemi të drejtë të gjykojmë, as të hedhim fjalë, as të mallkojmë asgjë, por të bekojmë dhe të flasim fjalën e drejtë. Krye lartët kanë trilluar kundër meje, por unë do të respektoj urdhërimet e tua me gjithë zemër. Zemra e tyre është e pandjeshme si dhjami, por unë kënaqem me ligjin tënd. Amen. Ka qenë një e mirë për mua të jem pikëlluar, që kështu të mësoja statutet e tua. Dhe më thonë, edhe unë kam kalu në për pikëllime. Gjithë së kush ka pranu Jezus Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar, ka kaluar në për luginën e hijes së vdekjes, por sot është i bekuar në emrin e Jezusit. Ligji gojës sate për mua është më çmuar se mira, monedha, ari dhe argjendi. Duart e tua më kanë bërë dhe më kanë dhënë trajt, më jep zgjuarsi që të mund të mësoj urdhrimet e tua. Ata që kanë frikë prej teje do të më shohin dhe do të kënaqen sepse pata shpresë në fjalën tënde. Atëhere, besjana, të bekoj në emrin e Jezusit, prene, të bekoj. I bekoj fëmijët e tu në emrin e Jezusit, zana. Po, ajo është dashuri dhe shërusi. Remi, të bekoj në emrin e Jezusit. Agime, Hasan, të bekoj në emrin e Jezusit. Lavdia Perëndis le të jetë në jetën tënde dhe në familjen tënde. Arta, të bekoj, zana, të bekoj në emrin e Jezusit. Haleluja. Ta ndjekim edhe një herë këtë këngë dhe unë do ta mbyll. Thank you.
Ka të ëmbla janë fjalët e tua në gojën time, janë më të ëmbla se mjalti në gojën time. Në anë të urdhërimeve të tua, unë përfitoj zgjuarsin, pra ndaj urej do shteg falsiteti. Lidha mirë se vjen. Haleluja. Fjala jote është një lëmbë në këmbën time dhe një dritë në shtegun tim. Amen. Haleluja. Unë jam betuar dhe do të mbaj betimin të respektoj dekretet e tua të drejta. Amen. Unë jam betuar dhe do të vazhdoj. Valbona mirë se vjen. Të betoj në emrin e Jezusit. Pa u bekimet e Perëndis në jetën tënde. Jeti mbret në përjetësi, ka u funduar, a i ka fituar, ka li esti posto përkjes, Zotit bekof tana. Aleluja, mbret në përjetësi, mbret në përjetësi, mbret në përjetësi, në përjetësi. Amen. Halleluja. Ja shihni tek vjen, mire kaloron, si tjeli shkëllqen, buria këmbon. Halleluja. Ju bekoj në këtë ditë të re. Në emrin e Jezusit, shpall bekimet e Perëndis në gjithë familjet tuaja, vëllezër e motra. Perëndia ju bekoj. Qof me ju sot e çdo ditë e jetës tuaj. Bekoj familjet tuaja, bekoj punët tuaja, shërbesat tuaja. Ti Perëndi shet, i shet dhe i mbron vitet e tu, ata që të pranojnë ty si Zot dhe Shpëtimtar. Ti tashmë i ke bekuar, i ke vajosur me gjakun tënd. Ti ke vajosur dhe i ke bekuar më shumë se mjaft, sepse kështu thot fjala jote. Unë të adhuroj Perëndi shejt dhe shpall që ti t'jesh lavdia në çdo familje, të çdo vllaj dhe motra. Ti t'jesh lavdia në punët e tyre, ti t'jesh lavdia në shërbesat e tyre. Në emrin e Jezusit, ju bekoj, ju përshëndes dhe shihemi prapë. Ata, së të lutës për më rëndinë, se ka zhëndi dhe përshëndi dhe gjelësi. Amen. Le të lutemi për motrën e Fatos, Fidone. O Zotë, unë vi para te, Zotë, dhe si e parafronit tënë këtë femër, Zotë, këtë motër, Zotë, unë si e parafronit tënë, Zotë, dhe marrë autoritetin tënë dhe i thrasë asaj tja frymë, depresioni dhe gjelozije të dal nga jo femër, të dal nga jo motër, në emrin e Jezusit, të dërgoj ty, Jezus, ty të zotrosh mbi të, dhe shkatroj dhe digje frymë në depresionit dhe gjelozijës, dhe çdo lloj gjëje që i kanë bërë, shkatroj e Jezus, dhe shpall që ti të burosh në gjakun e saj dhe në zemrën e saj, shpall pashe, shpall stabilitet, shpall mirësinë tënde, Zot, shpall forcën dhe fushin tënde mbi atë motër. Në emrin e Jezusit, unë e bekoj dhe e shpall të shpëtuar, sepse ai që ka Jezus Krishtin si Zot, është i shpëtuar dhe i shpëtuar nga depresioni, nga gjelozia, nga mallkimet, nga magjit, nga mosfalja, nga urrejtja, nga çdo gjë. Është i lirë dhe i lirë dhe tjetë për jetë. Në emrin e Jezusit, amen. Elbiona të bekoj. Atëherë miru pofshim, Perëndia ju bekoft, takohemi prap herë tjetër, Besiana të bekoj, ju përshëndes, Prena të përshëndes, shpall një ditë të bekuar, shpall fitoren e Perëndis në çdo gjë që ti kërkoni, për uluni para ti me zemër të pastër, dhe ai do t'ju bekoj me çdo gjë që ju kërkoni, me lavdinë e ti, kërkoni mbretrinë e Perëndis, thot dhe thuhet në Bibël, dhe çdo gjë do t'ju shtohet, dhe kërkoni sot në këtë ditë, në emrin e Jezusit, amen, ju bekoj.